this is not normal to do where I coming from Norway. Kjo nuk është normale, nuk mund të bëhet kjo në fillim sezonit turistik. Unë jam nga Norvegjia dhe është viti 6 që jetoj në Shqipëri. Kjo ndërhyrje në fillim sezonit dëmton turizmin dhe këtë bregdet të mrekullueshëm. Është një shkatrim. Shprehet kështu një norvegjez i cili ka vite që vjen në Shqipëri për aksionin e KMT-s në Velipoj, ku janë prishur 23 objekte në zonën rrërës së plazhit, ndërsa pronarët e objekteve të prishura shprehen se nuk kanë pasur asnjë njoftim dhe se nuk kanë pasur dieni për këtë aksion. Ata akuzojnë se ky është një sulm ndaj turizmit në Velipoj dhe se ka njerëz që në mënyrë të jashtëligjshme po ndërtojnë çdo ditë. Kjo është shkak i prej disa viteve që më menon se prishen çdo sezon veror tash 20 vite të paktën si më menon disa herë tan Velipoja. Si shabot, por dia bon sezon turistik, edhe çdo herë tjetër janë prish para sezonit turizmit ose mas sezonit turizmit, kurse dia është prish a shkatrur gjithçka midis turizmit. Unë nuk e di se çka don me bën kryeministri i Shqipërisë me këtë rënoja tani. Shpresojmë se mos ka më pas ndaj drejtësi. Na kena 20 vite si punoj me derdhi mune djerësit, të shpresojmë se mos ka me pas në e drejtësit pakten me na orientu se si me vazhdu me anën ligjore. Ka 5 vite, ma të ebër, po 5 vite kena këto. Kena pasë për bizneset tjera, në për shetë herë tjera. A keni pas një ftim? Jo, s'kena pas. Po për turistët ashtë, që fa e marrë dhe tjetë për turistët? Godas? Po normalë se zi shkodat, se rëmuj ka pas pa u bëgjë punë. Jo mom si të shëja bagja mon. Rëmuje pislak ka pas për herë, plak i Velipoj, se në adim. Të shë kjo mon dhe mazi. 23 objektet e prishuan nga ndërhyrje e KMT-s gjatë 28 orëve të fundit në Velipoj. Një ditë më parë ka pasur dhe përplasje mes pronarëve të objektet dhe forcave të rëndit, ku është përdorur dhe spraj me piper.